Nëse mundësitë nuk po të trokasin, ndërton një derë. Milton Berle. Vetkontrolli është aftësia për të rregulluar emocionet, mendimet dhe sjelljet e tua për të arritur qëllime afatgjata. Ai përfshin disiplinën, durimin dhe aftësinë për të menaxhuar impulsivitetin, duke bërë zgjedhje të menduara në vend të reagimeve të shpejta dhe të pamenduara. Vetkontrolli luan një rol kyç në suksesin personal dhe profesional, pasi ndihmon në përballimin e sfidave, menaxhimin e stresit dhe mbajtjen e marrëdhënieve të shëndetshme. Ai mund të zhvillohet përmes praktikave si vetdia, teknikat e menaxhimit të emocioneve dhe vendosja e qëllimeve të qarta. Lokusi i kontrollit është një koncept psikologjik që i referohet besimit të një individi mbi shkakun e ngjarjeve në jetën e tij, veçanërisht nëse ai e sheh veten si përgjegjës për sukseset dhe dështimet e veta apo nëse i atribuon ato faktorëve të jashtëm. Ekzistojnë dy lloje kryesore të lokusit të kontrollit. Lokusi i brendshëm i kontrollit, individët me këtë orientim besojnë se ata janë përgjegjës për veprimet dhe rezultatet e tyre. Ata mendojnë se suksesi ose dështimi varet kryesisht nga përpjekjet, aftësitë dhe vendimet e tyre. Ky lloj lokusi lidhet me nivelet më të larta të vetbesimit dhe suksesit personal. Lokusi i jashtëm i kontrollit, këta individ besojnë se rezultatet e jetës së tyre përcaktohen kryesisht nga faktorë të jashtëm si fati, rrethanat apo veprimet e të tjerëve. Ata mund të ndihen më pak në kontroll dhe më të prirur për të zhvilluar një ndjenjë të pafuqisë ose të varësisë nga rrethanat jashtme. Ky koncept është i rëndësishëm në psikologjinë organizative, edukative dhe klinike, pasi ndikon në motivimin, performancën dhe mirëqenien psikologjike të individit. Andi Petro, psikolog. Nëse